Përshëndetje të dashur nxënës. Për sot kemi mësimin Fabula Ujku dhe Gomari. Fabula është për rradhë të shkurtër. Personazhet janë kafsh. Kafshët kanë cilësitë e njerëzve dhe nxjerr mësimin moral të lexuesit. Kujdes. Fabula është një për rradhë të shkurtër. Në përgjithësi personazhet e saj janë kafsh. Në fabul kafshët kanë cilësit njerëzore, ato flasin dhe veprojnë si njerëzit. Nga sjellja e tyre varet edhe përfundimi i fjalës. Kujdes! Fabula për sot është Ujku dhe Gomari. E lexojmë. Një gomar po ushqej në një lëndin me barë, kur dalloj ujkun që po afroj drejt ti. Ai e kuptoj me njëherë qëllimin e vizitës së ujkut dhe filloj të sajonte një plan për të shpëtuar kokën. Bëri gjoja si kur për i dhëm të këmba dhe për enkonte me të madhe. Kur ujku ju afrua dhe pyeti se pse qëndron të mbi tri këmbë, gomari tha se i kishte hyrë një gjëmb i madhë në këmbë. Të lutem ma heq, bëri si kur ju lutë gomari me pamjen prej të mjeri, nëse nuk e heq dhe të ngecë në fytë. Kur të më hash, ujku më ndua mirë dhe e qëkëti të vlefë në këshillën e gomari. A ti vërtit i pëlqente që ta shijon të gomari rehat dhe nuk donte që të mbytej. Kështu, gomari ngriti këmbën e pasme dhe ujku ju afruaj por kërkunte me vëmëndje gjëmbin. Atë moment, gomari i mançur e shkelmoj me safu që i kishte dhe flëtori tutje. Ndërsa ujku përpëlitej, gomari u larguaj qetë. Mirë ma bëri, tha ujku me vete, teksa plandoset për tokë. Unë jam kasap, e jo doktor. Pra, si që shofim, fjallët të reja janë, kasap. A i që thirë baktit, dhe plandos e përplas për tokë, apo për diçka të fortë. Personazhet janë Ujku dhe Gomari. Ujku është një gërësirë, një budala dhe një mendje lehtë, kurse Gomari është gjak ftoftë dhe trimë.